Përshëndetje, miqtë e mi të mrekullueshëm. Ishe njani, ishe çik si çmen, më donte adrenalin, kupton? Edhe hidhesh, kur i thonë llafit, me lum, me këto në pishinë, me kokë, me ato. Ale, tha, du adrenalin, tha, po du të hidhem, tha, me parashut. Edhe i tha i shokut vet, kështu, i tha, po qeshte ashtu, që, ma di që ke adrenalin, tha, je çik i çmenëm, tha, po, tha, me parashut, ti s'merr vesh fare në këtë punë, tha, ti parashut, tha. O lala, dhe i të mësoj parashutën, dhe dhe instruktori ke grupi aty, e do mësoj, s'ka një gjo, tha. Si dush, tha, kë? Iku, kë. Vajti atje, mësoj parashutën gjitha ato, bani stërvitje me ata aty, ta, py, tha instruktori, mos ky, tha se është gjë më e bukur, ndjen adrenalinën, maksimum, ah, për na e themi kësu. E në po kthehet e shtëpi, ai, kur i gru i del para, i del behia para. A, me qoni Saniu, Sanijes, hua qoni Sani, kja ke i gëzum sot? E me jam se qa keti? Qikoj, po thuj behije stu ti qa ke, se ti e di behije, she filxhan, bon gjona, a ne këti, fatin gjitha. Ik me behija ne, tër, se s'besoj të në t'ja fut parës kat. Jo këtu, qoni Sanijes, thuj behijes po të thëm. Ja me po të them, ene. Do hidhe me parashut, a ne këte. Ti do hidhesh me parashut, po, mo hidh, mo hidh. Dhe lesh behijen pa fi. Teme, s'ka për t'u ha parashut aty. Ene do ikësh në gjëje. Gjo mu, më udh. Ti e di që behije gjenë gjitha. I va be perlu, i va be a perlu. E përzoni behijen kë. Ene iku. E vajtë nesëm, të udhën parashut. Hypën në aeroplan, gjithë grupi, anë këte, e shpërdavi parashutat ky instruktori. Momenti që erdhi, po hidhesh atje, pa, ky hyni frika, i kujtun llafet e behijes, që i tha mu hidh se s'të të hapet parashuta. E një thë instruktor, a u ndrova mendje, tha, nuk hidhem. Qa fleti tha, i ti ishe një shumë nxënës i mirë, tha, mësove anë këti, e di, tha, adrenalinën ku e le, tha. Qa adrenalinën, tha, mu më tha behia, është ajo si magjistarja e fshatit, shef filxhane gjona, që mu hidh aty, s'hapet parashuta, po qarë, tha, instruktori, këto beson ti këta, po jo, e si është do të 100% hapet parashuta, më se jo, ka, o drejtë, o drejtë, se më se vrit men, e mi, ti të mosh parashutën time, unë bjerë tatë. E ndroj instruktori, i tha parashutën e vetë. E në mori këtë instruktorit, një çik si siguri, kështu tha, hajde. E në hodh ky, fa. Ju po, vajtë mes asaj, kur po ik me shpesim fillim. Up, u ha parashuta, edhe me ata shokët, o, më qef. Në atë moment që ishte ky më qef, kur kalon një zzz, me shpejtësi të madhe, ishte instruktori në jenë. Atë behijen, mërë, ku ta kesh me rob shpije me gjithë se s'mu ha parashuta.